Këto gërmadha i ka shkaktuar tërmeti, duket sikur ai ka rënë sot. Por jo, janë pasojat e tërmetit 5.2 ballë të një qershorit, të një viti më parë që shembi dhjetëra banesa të fshatrave Qafëzezë, Vidohovë dhe Floq. Por nuk përfundoi me kaq. Tërmeti një nëntorit ju dha goditjen përfundimtare. Një pjesë të banorëve shtëpit ju ndërtuan apo restauruan, disa morën kompensim monetar, por ka dhe shumë të tjerë që s'kan përfituar ende asgjë. Kan humbur çdo shpresë dhe janë kthyer në gërmadha për të jetuar, duke rrezikuar jetën. Këto janë pamjet që vijnë nga fshati Qafëzezë, ku pjesa më e madhe banesave janë ndërtuar dhe për brityre qëndrojnë ato që nuk i ka prekur askush me dorë. Familja Çaushi 6 muaj qëndroi në çadër, më pas ja morën dhe u detyruan të rikthehen në banesën e shkatruar. Ndenja 6 muaj në çadër, para vitit të ri më erdhën, zbarkuan me forcat e policisë se nuk e merrte dot kryetari bashkisë apo prefektura, nuk e menin dot çadrën siç ma dhan ta menin. Unë nuk i pengonja, po u thosha, më siguroni shtëpinë që ku të banoj tërdimrin. Dhe ata në vesh të shurdhër e shkun kërkesën time. Nuk vun dorë fare. Le çadrën që e morën, po nuk më siguruan dot në një shtëpi. Dhe unë nga e keqja kam fjetur këtu. Ju si që shikoni dhe vetë këtu, jo juve, po ta shikoj një barë botë të tërë, ky muri e spostuar. Dhe kër ka lëvizur ky muri, atëre unë nga qasin e qas presë që të rënohet. Dhe jetoni brenda këtu. Dhe po s'kam ku të vete, ku të ri, në zallë nuk rrit dot. Të ngrej një çadër me plasmas. Nuk kam edhe të ardhur. Festimi kryefamiliari ka më shumë merak për vajzën e smur. Tani mua më ka mbetur gjysma e jetës. Po më vjen keq për një vajzë që kam shumë të smur. Dhe për atë vajzë i ka premtuar vetë kryetari këshillit i bashkisë, i ka thënë që do të vëmë dorë dhe një dhomë do ta rregulloj unë, sikur dhe me shpenzimet e familjes time më ka premtuar. Dhe ku janë premtimet? Ja, shikoj ku janë premtimet. Kaluar. Është i zgënjur nga premtimet. Vetëm premtime dhe një. Kryeministri thotë, Ahmeta i thotë, që kemi kaq lekë, kaq këtu. Ku e ka lekun, më let vita et lekun. E po të rregullojnë 20 shtëpi që s'kishin nevojë. Dhe nuk rrinë edhe njerëz, nuk rrinë në ato shtëpi. Dhe të liret kjo shtëpi këtu, që janë me vetë 5, unë nuk e kuptoj këtë maskaradë që po bën kjo qeveri bashkë me këtë bashki. Të trishtuar janë dhe fëmijët e tjerë të festimit, që ishin të gjunjëzuar nga varfëria dhe tani janë gjunjëzuar dhe nga frika se muret nuk do të mbajnë dhe do t'u bien mbi kokë. Të çarat e mureve i kanë bllokuar në mënyrë primitive për të ndaluar sadopak shiun që mund të hyjë brenda. Banesa e dytë për 70 vjeçarin nga fshati Qafëzezë është kthyer pikërisht ky mjet. U rëngjethëm dhe u rënduam psikologjikisht kur pam që ky zotëri flen në furgon. Tërdimin këtu kam kaluar, edhe behar këtu po kaloj. Shpiti kam të prishura, atje nuk jetohet. Kam shumë frikë, jo, frikë, po shumë frikë. Po si edhe? Ai na shoqëroi në banesën e tij që është vlerësuar e pabanueshme dhe na tregoi se prej frikës pjesëtarët e familjes janë shpërndar. Ka kaluar një vit edhe asgjë s'kan bërë. Na thonë të t'i bëjmë, të t'i ashtu, asë gjithë kanë bërë gjithë ashtu, në gënjejmë, në mashtrojmë. Familjarët e tje ku janë? Kënë dyqanë. E ka lëvizur. Mendonë se banesa e ti nuk por ndërtohet, se nuk ka të njëtë mbindje politike si drejtuesit vendor. Janë regulluar shumë i ta, vetëm janë nja 4-5. Po pëse i lënë jashtë të vëmendë? E po thonë që jeni të djathë juve. Ne pyetëm dhe prefektin e qarku të Korçës Dori Spirollarin në veçanti për këtë zotri. Nuk e kam këtë formacion për emrin, por janë 5-6 banesa që ne i kemi verifikuar dhe jemi në kontakt me bashkit. Do ta verifikoj dhe do shikoj se çfarë ku qëndron e vërteta. Ndërsa për banesat e tjera të Qafëzezit, por dhe të Floqit, dhe për arsyet se përse procesi rindërtimit apo kompensimit nuk është bërë në të njëjtën kohë për të gjithë, Spirollari sqarimin e lidh me pandeminë. Për të gjitha ato që kanë mbetur, ka qenë pandemia, ato arsyeja që janë shtyrë. Ne pyetëm prefektin dhe për familjet që nuk janë përfshirë fare në asnjë nga skemat e ndihmës, pas fatkeqësive të një pasnjëshme natyrore. Ka pasur një problem në të gjithë, në të treja fshatrat, po edhe në zonat e tjera, problem të pronësisë.
pra vërtet banorët jetojnë në ndërtesë, por nuk kanë certifikatë pronësie, jetojnë odë në shpite të afërme ose në shpite e të tjerëve. Vetëm këto banesa kanë mbetur. Por dhe për këto, në bashkëpunim me bashkit, edhe me financimet private, ne do gjejmë një zgjidhje. Ju e mbërë thirrje që të bëjnë kontrata me pronarin e vërtet, sepse nuk mund të financojmë në një banesë që nuk është prona e tyre. Edhe në fshatin Vidohovë pretendohet se zgjidhja e banesave të rikonstruktuara apo të ndërtuara është bërë selektiva, me bindje politike apo me mik. Një prej banorëve na tregon për lidhjet me pushtetarët lokal dhe qendror, që kanë patur ata që kanë përfituar deri më tani. Janë në berë, po ato janë bërme, atër mojt i qupe mërë. Ti më shiko kujt janë berë. Ato është një agron, që është në ministria, ja ka bërë jetit tje. Edhe këti zotris që abën këtu, ja bërë i kure bashkjaku. Neve të tjerë. Qarri dhe ka kre bashkjaku ma ta? Po e ka nip me se qarri dhe ka. Po e se me ndërgjegje, munu dua burk, me kush me merë burk. Të veteri dhe hatë, dirësën ti me pan ata. Se i kam ushtjerë tërë ata unë i kam ushtjerë. Unë a një buk misrë, ata anë në buk gruri. E sot mos më shikojnë ata mua, duan votë në mos e shesë. Po ta i me sheshitu, kam ushtjerë sa maskarejnë. Ju zënë të buka ime. Është i moshuar dhe i varfër, për të jetuar mbret bimë mjekësore. Nuk ka asë një mundësi që shtëpin të ndërtoj vetë. Turpi matë, punoj une, 60 djetë, ashtu 30 djetë, 32, kam dalë pension me 4.000 që atërën për në nderutës. Edhe sot, ma një qinë, zonja merë 60, opo 6.000. Ta shi unë isha për lullë. E ta shi arda lavasu të në qikë të vete për lullë, unë është krim. Nuk duan dimun, unë këtë se bidotë. Se si jam i zotë, të edhe djetë si e do tas ma kasa, as lënda, as birsheta. Prit një që ka ko, kur të ngort një pasaj, do e bëjmë labidar. Një tjetër banor ka përfituar restaurim të pjesëshëm, por punimet nuk ishin as pak cilësore, i është marrë dhe ryshfet. Dy tavanë me kanë berë, që se bënë mirë të parin, herë di përgjensi i punimeve, e i thash prishe, me tha do të apadinoj, e i them zonjës me që të apadinojnë, na i leka të shë, se më këtoni leka. Na i këtoni, jepja leka të shë, kur e rëdonë, thashë, bërja të jetha, e i mori leka të, pasa mi ka sirë a ju inxinjeri, mi ka sirë leka nga gjepi ti, e mori ati, asi, bërë nuk e di. Në qofë se bini të me titër? Qërë, pe kam plasur, ja di qësh, ka plasur. Pra janë bërë punime dhe ka plasur sërish? Suvaja ka plasur. Të plasur atë e jetë. Edhe një mësuese tregon se vlerësimi që është bërë banesës të saj është totalisht i gabuar, përsa kohë që themelet i kanë lëvizur dhe muret janë qarë. Vlera fillestare e kësaj është 1.760.000 lekë të dhjetëra, që me 50% që tonë do të meni, mua më takojnë 850.000 lekë, 880.000 lekë. Asgjë s'bajmë ato. Ati nuk vjen njëri që të më ngrejë mua skelën, jo të më bëje punën. Cili ka qenë ai inxhinier, ka qenë i zoti që vlerësovi kaqe, do të jetë një inxhinier kot që ka erdhur këtu në shtëpi time. Dhe pjesën tjetër fshatit kanë qenë shtëpi shumë më pak të dëmtuara dhe janë ndërtuar nga themeli. Shtëpia time tërë që vinë shikojnë thonë kjo, dëmi këtu është më i madh, vlera është e vogël. Ku të ta kërkoj unë? Përzgjedhja këtu është bërë sipas mikut, shokut, sipas anës partiake. Ajo tregohet humaniste. Dhe thot se vlerën qesharake të kompensimit do t'a japë për bamirësi. Po ti për 800.000 lekë leti marrë një shtëpi jetimore, e nuk jam për 800.000 lekë. E shikoni që mua këtu s'më duhen 800, mua më duhen 8 milion edhe 18 milion. Jetojmë se s'kam ku t'jetoj tjetër. Aq janë mundësitë e mia, dy vajza studente, një djalë maturant, një burrë kam e kemp, vetëm me një rrogë mësuese jam. Kreu i bashkisë të Devollit ka bërë dhe një bilanc të përfituesve. Dhe më pas ka folur për pretendimet e banorëve të Vidohovës se përzgjedhja sipas tyre është bërë selektive. Në fshatin Vidohovë nga tërmeti i qershorit janë konsideruar të pabanueshme 10 banesa dhe pjesa tjetër është klasifikuar për rikonstruksion të pjesëshëm dhe dëshpërblim nga VKM-ja. Deri tani në këtë moment që flasim janë ndërtuar 10 banesa të reja, 29 rikonstruksiona dhe pjesa tjetër 95 banesa të cilat janë vlerësuar për dëmshpërblim. Ato janë banesa të klasifikuara para se unë të besha kryetar bashkie dhe nuk besoj se
këto banesat që janë klasifikuar të papanushme, të gjithë banorët përfitojnë nga bomës i qeras. Veç këtyre banorëve dëmtuar është dhe familja Xhihani, siç duket nga pamjet, shtëpia e tyre është rënuar totalisht. Kryefamiliari me lot në sy ka humbur shpresat. Po na lan. S'kemi po qi. Do ta ndërtoni vetë? Jo. Për si vjet jo. Për këtë familje që është goditur nga dy tërmete dhe banesa është vlerësuar e pabanueshme, kryebashkiaku i devollit Eduard Duro bën këtë sqarim. Me datën 1 qershor, familja Xhihani është konsideruar dëmtime të pjesme, kurse me datën 1 nëntor me tërmetin e datës 1 nëntor, ne kemi raportuar dhe banesa tyre është konsideruar e pabanueshme. Kemi marrë dhe konfirmimin dhe inspektimin të institutit të ndërtimit. Ajo banesë është klasifikuar për të bërë e renga e para, bashkë me 23 banesat tjera, o mundohemi të gjejmë rrugët për të rindërtuar këto banesa. Duhet të presim konfirmimin e AKCM-së për të marrë fondet për ndërtimin e shtëpive e banesave të reja. U larguam nga këta banorë me shpresën se jeta e tyre mund të ndryshojë, nëse zyrtarët kthehen do të mbajnë fjalën.